se mërzije, së për dojnë, pa jashtë mas më shprejkës të mëjë mërzite dhe mas. Edhe pe këqyjnë edhe në qemë së mund të mija. Dhe vesh zemëna jam edhe, edhe zëti. Kështë peshet që shumë rrimën të mija dvegaj, shushja, po më rrimën ka peshet. Tha, bima e të tha drejt që pëdoj me të kalëzu, tha, e kohë zemërën bira. Kërja, po më po këtja këshim shirë sytë, veqim pështajt tash, Allah dhe vëshë pështar në qikën. Jëtë në lija, i glëgëvësit është në banim Zvicër, ma ka marru që të shpisa, unë kam lab në të shpil tjetër. Vjetë ju mirë në shpetëri, Allah e shpërblef tjetër, në shalë Allah e rrugë me familje. Se gjoja që gote që ato më ka, që kësë mujë më ka pedogë, ma ki beqësë që o konë lam krejtë, hishën edhe që o metë, hishën e shka mësë, hishën atë në shpinë e vjetër, o konë lam krejtë katastrofë. Po, orë në ka vizituë, në ka po që shkushtet ku jem të jetuë, e morë në ndeme në i maru, që shpi Allah është problem. Problemet së në të cyrë kam pej melqis, jam sëmu, jam pej veshkës, pej melqis në veshkë, që dy jetë jam në valet për punë, sëmoj me punu. As punë, të lejtë, as trona sëmoj, as jam as rejtarë sëmoj me i, se së kuzëj që ashtu e kam e pej mjekët, që nuk kuzëj, kur që kaj dikon, të mjekë të me të shyqen për do të me shku, dhe se edhe shyqja nuk është mirë, po më nëhet me orë mas me i ka të shkuj, është me në vetë se s'kucajin me shku vetë, e qësoj së mujës, që dy vjetë jam në valje. A i ka tha mjeku që dojtë me e bërë një trajtim të vazhdu i shumë për këtë smilje? O, nuk ka honë, me e bërë nuk ka thonë, që të me nërë me këshyrë, që shpot që shpo reagujnë borë në atë në herë, me atë të tani me vazhdu me këshër, masi ti përfëndoj terapit në këshër tani që shko nevoj me shku jashtë ku ka një kënë shërën. Sa për ki mundësi ti me ju dojnë malë që ti me shmimeve të bonave? Me Allahin, dëbë, po që të i loshëm i ka parë, i ka paguë një bëmërë, se Allah e shpërblev. Doj këm blej vetë, që shto doj këm blej vetë, që ta që t'i loqën këm blej 4 atërë, dyqë. Qëta e ka blej? Që shto t'bëll me zërë, o, që shpo mëj, shto ka pak u shderë, që shto ka pak me në animu, se një social që po mëj me ja dalë. Gjysa po shkën shqitëre që t'u vërësi për do t'ka pak, për fëmi me marë pak harë, që shto se po jesë edhe për për shimore, për qëto e taj të im 5 gjerëtare, po mjetë të e mos. Së po mjetë, ma shumë vërësi. Me vëshme social? Me vëshme social. Social. Me social. Edhe të mive qëto shka për japën, të mive po të jetë shtrejt në shime. Shtrejt. Rrimë për tëtë me paku, mos me paku për najnalin. Sa fëmijë kemi? 4 vajza. 4 vajza? Në shkëmë të gjatë, ajo në shkëmë ose në shkëmë? Ja, s'janë në shkëmë, në vitën shka të vjenë kisme. Në këmë se ju, veç për kush mundët për mes kamerës ju, për mes kush dënë që ka mundësi në animu. Sa të ka mundësi, Allah ishë për blej. Kemë nevoj për rëshemë, për mjetë financiare, për shkët. Shka t'ju kushtën zemra, bëmërës dhe në pranaj. Komponu, kër jëmë konë shënësht pas të në qitetit, komponu e ndërëve dhe t'ari ku ka pas punë, komponu. Po që 2 vjetë më ka jedo që kja sëmuj. Unë jëmë konë sëmuj të e maherët para 20 vjetë. O jëmë konë krejti i paralizumë. Po, më ka lajë. E janë isa më përnu e o martëve më fali zëtjet mjë lëmë të lepë Allahit. O e që 2 vjetë më ka përsërit së muja. Kje së muj më ka përsërit apet. Që 2 vjetë jë me të së mukë. Pa, fëtë në valet.
për punë. Prej komune sa keni bërë punë? Ja, e më kam komune, kina bo kërkesa, di kërkesa, po thënjë s'kem po gjatë me ju një mu. Dhe vesh zemra jam edhe, edhe zëti. Edhe në qëshë pëndinjë na vesh Allah edhe në zemra jam. Kështë peshët që shumë rrimë në mija të vëgët, shushja, po më rrimë në ka peshët, dhe po më rrimë në shpesh po dalë e jashtë, ka herë se po më rrimë në mija, po më rrimë në peshët që po kam me amojtë, po do të me dalë jashtë, mos më e mërzijës, po do pak jashtë, mos më shprejkështë të më i mërzite, edhe pe këqyjnë edhe në qemë së mund të mija. Po dalë, nësme, së po e vëzhinë në rrëth mive, po më shuvinë së mund. Edhe vetë ku përshë që së po muj me përnu, ju mërzi. Ju mërzi të anë, po së po di shka ka me amaj. Se po shtirë me di, ju mësuë, me punu më herët, ku më punu, po që dy jetë së muja, që këtë ka rrëth, së po muj me punu. Që këtë, që të, dhe në peskiatri, me peskiatri, jam të përdyrë dhe ilaqet peskiatrisë. Se dhe pej neva mirështë për peskiatrisë, se për gjëmësisë, po mëjnë me flajt eshë. Që eshë shumë vesh bije si në klavë. Në peskiatri në konë kontrolu. Që të ilaqet në përdyrë. Në veshkën që e kam, në veshkë e kam këtë cisrën, në veshkë. E këto të mjekë që më ka si që 20 jetë, të qaj mjekë i kontrolojnë, e kam që më konë edhe ma herët së mu, a dhe në djelë gënyëse nëj. Për të para mëse, në linë qikën e madhe, më kam bë vejnë, ashtu e të komës. Ta shte vishë që pun vjanë të më ashtu e gjendja. Para një opë i ku marrë të rajmë fizirëme. Që më ka opë këtë të dinë shpërën këtë shtë pëmje. Ku më të rajmë fizirëme. Para 3 dite që ta shtë i në konë në 5. Që mi ka që i dhe i loqë, a tha që shtë pita, një masa në i në vjenë tha pak më të rrë. A po të njësë një mori loqë? Po ju, vëllohin. Që po të mundësi, mi marrë. Po që shtë adinë në këto që pikanë. E më ishtë një mas gëjës më ka qi, këtë gëja është më ka bavarë, dhe njënja më vërë të qërënë, për ta japi të adinë atë të kohë, që ato janë të e lyje. Në vjenë të me përnu se pi vejna, pi ma shumë gotë edhe në në për njëtë ma shumë. Barabar në këto. Po kur për shë këto, e do të me shku mas tina, si në tinë. Se edhe këtë që së përmanët, me përnu kur gjajrë. Më valojnë bëllë q Në balë qëti për shumë e balë, shalla Allah, veç për tomi shalla i rungë. Mu shumë i apritime që së cialë, të shirët, mës mu shumë, Allah, veç i shalla. Qaj që për dollë në animan, bile atë rikëti vetë mive. Po ti be balë qëti i rëpe, kam se ku për qërë, kja ja për ta lipë. Së dësene që i spi kam të shpijes, po pi ma shtrej. Me dësene, shkapi që mi marë, shqytyre. I në i vëllë, i në i Sopa, dhe në qështu që përma shtej ma përha më përloj se do, ku pishoj i thmijën e qirë që po blejnë adin sene për me hëngër. Po për lipin për të atoj në me pësë s'pika më dhe majtë se në me saj se ti blejnë. Që të jam bëleve thmija kishë më... Dhe me bëzë bële të i diko një të mirë, një një gjanje të mirë edhe. Në shumë të më kam një kërkese Kush ka mundësimin animu Shqiptarë ku do që janë ba mirë sa në Kosovë, nërga diaspor Kush ka mundësimin animu e Allah i është problem Sa të pak ose shqimurës e një mjetë financiarës Shëtë kanë mundësi Kur ma kanë shlup i spitalet, ma kanë bënë kontrolën Ma bënë dhe tha, ja kanë bënë analizën se një këtë mu vërë që i ka, dhe më bënë këtë verë Ja kom bo kontrolën, ja bo në thashe shka ko vojtë, se më ka shtja të që përdojnë që ishte në bejbët. Dhe tha shka ko, dhe të thët me qutha në në dytin katë, ma qënë në dytin katë, që ashtë im shku e kumë këshirë qikë, dhe ja këto thët me mojtë e eri, ne i sa tha këto.
I thash, a bënda vish me më tregu, thash, adi shako, biba jam. Tha, biba jeti, tha, drejt që pdoj me t'kallëzu, tha, e koh, tha, zemrën bira, bira. Tha, shë qysh bo, tha, shë në me tri vojtë, tha, shë, ja, tha, po, tha, që, tha, videje, ma kanë kallëzu, ma kanë boj një jasene, atje në shpital, pës ma kanë ato, ma kanë nërë atje. Vish mikët, ma kanë boj, ma kanë boj, tha, vish moje, tha, te, ty t'kina, kam se biba, tha, shuhët. Kërja, kom po, ketë, ja këshim shirë syt. Edhe ja këshin ato që janë gjejsi në zemër, veqim pështajt është, Allah tha vishë pëta me qikën. Një mjekë më ka kopë tha, po këshyre tha vetën dhe tha lejtë se vojtë qika tha qëvët. Tha shë ja tha është, këmë lejtë që ato e këmër, ma kam për një kërë, këmë lejtë për para qikës, se u duke edhe mja dhe në tomën e me shisë. Një ku kejtë më ma veqika, i tha shë vishë Allah, dhe shë ma pështëvët, dhe këmë të burri, këmë thonë që qikën se kime mirë. A pse shako të shtorë, kërë ka po, kërë kërë ka po, dhe kërë ja njësi me kojë, dhe është bishë dirë, dhe është që të cunë, dhe është pakonë se vetë qikët. E ta është mas një vjetë, i ka thonë, a petë kam ja bo një gjëzën në zemrës. E që bu, në të i nështë a i më shëjlët.